Njarë jetron ditëse në Tiranë. Makina kalon me të kuqe dhe përplas çiftin dhe fëmin e tyre 3 muajsh, shoferi bën veprimin e papritur pas ngjarjes së rënd. Një aksident i rënd ka ndodhur në rrugën e Kavajës në Tiranë. Mësohet se një makinë ka përplasur një çift dhe fëmin e tyre. Fatmirësisht, fëmia ka shpëtuar pa lëndime, ndërkohë që prindrit janë dërguar në spital. Mësohet se gjendja e gruas është e rënduar. Bëhet me dije se shoferi ka braktisur makinën dhe është arratisur nga vendi ngjarjes. Njoftimi policisë. Tiranë, informacion para prak. Më datë 8.5.2022 në rrugën e Kavajës, një mjet me drejtues ende të pa identifikuar ka përplasur shtetasin VK 43 vjeç, AK 48 vjeç dhe fëmijën e tyre të mitur 3 muajsh, të cilët si pasojë janë dëmtuar dhe ndodhen në spital nën kujdesin e mjekëve. Drejtuesi i mjetit ka braktisur mjektin dhe është larguar nga vendi ngjarjes. Grupi hetimor po punon për kapjen e autorit dhe sqarimin e rrethanave të ngjarjes.